Për aktualitetin politik të ditës nderuar të shikues, të ftuar në këtë hapësirë qendrore informative, siç ju kam përmendje, kam publicistin e njohur, zotin Fatos Lubonja. Zoti Lubonja, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranot ftesën. Nuk keni shumë ditë që jeni në Shqipëri kthyer. Jo, nuk kam aq. Dhe nuk humbisni rastin ta njihni aktualitetin politik, megjithatë kur vjen nga jashtë, nuk e di si duket kur mënyrë hyn në trazimin e brendshëm. Aktualitetin e njoh, sepse ndjek që prandaj këtu vjen ke kontakt me atmosferën, me përgjithësinë, përgjithësi pastaj. Çfarë gjën të re nga hera e kaluar kur ishe? Çfarë ju shtuar aktualitetit politik më shumë? Të duket më i dendsuar në spekulime apo po prodhon diçka të re vërtet? Variacione mbi temën janë nuk ka ndonjë gjë të re esenciale, po sigurisht që afrimi i ankthit për presidentin, disa tema që i kanë trajtuar edhe në shkrimet e mia, domethënë që janë më të nxehta, pastaj ftohen ato, i ngrohen të tjerat, problemi i madh është një lloj detante midis dy partive kryesore që kanë qenë në konfliktualitet, ndjehet, por më shumë si një armë pushim sesa si një vullnet politik për ndryshuar. Këto janë disa ndjenja të vogla që ka, por përgjithsisht edhe njëkohësisht një lloj depresioni i shoqërisë, në përgjithësi depresion dhe kriminaliteti në rritje që ndjehet. Detant u shpreh ju, një detant e cila në kushtet e abstragimit të shumë faktorëve të tjerë mund zgjas deri në fund të prillit apo deri në datën 20 maj kur do duhet të hyet në parlament dhe të votohet për presidentin e Republikës. E shikoni si një mundësi për të afruar palët me zgjedhjen e presidentit dhe për të çuar klimën deri në vjesh ku pritet dhe statusi, apo mund të jetë ky testi më i fortë për zgjedhjet elektorale 2013-s? Unë kur thash detant ose armë pushim, po e quaj më mirë me një fjalë më shqip, nënkuptoj që thelbi nuk ka ndryshuar, lufta për të mposhtur kundërshtarin, në një farë mënyrë është thelbi i politikës sonë. Por normalisht ne jemi në një kontekst geopolitik ku nuk mund ta çojmë deri në fund këtë luftë asgjësuese, sepse kemi faktorin ndërkombëtar, kemi një opinion publik disi më të pjekur, kemi disa rrethana që e bëjnë të pamundur ëndrrën finale, si thosh, të liderëve tanë për të asgjësuar njëri tjetrin përfundimisht dhe të partive, dy partive. Kështu që mendoj që ky është një armë pushim, sepse gjithë politika jonë ka luajtur vazhdimisht midis atyre që mund t'i quaj politika të brendshme për opinionin publik, që më shumë kanë qenë politika polarizuese, nxitse, luftë nxitse, dhe politikave për faktorin e jashtëm, i cili është i rëndësishëm në politikën shqiptare, të cilët kanë imponuar në një farë mënyre, si thash, detantën, kanë dialogun, dhe në këtë moment faktori ndërkombëtar duket ka arritur të imponojë diçka më shumë. Njëkohësisht nuk harrohet sepse që edhe maggioranca e kërkon një lloj stabiliteti, sepse maggioranca kërkon më shumë stabiliteti se bën ca punë dhe krijon një imazh, ndërkohë që opozitës shpeshherë i intereson më shumë përplasja, ndeshja. Kjo është situata. Për të ardhur tek lidhur me presidentin, mendimi im është ky që si proces, i referohem presidentit si proces. Po, presidenti si proces duhet parë në kuadrin e asaj, a ka apo nuk ka një proces që do të thotë një vullnet politik të dyanshëm, a ka vullnet politik të dyanshëm për të ndërtuar institucionet që do të jenë të pavarura nga këto dy parti, që do të kontrollojnë këto dy parti, që do të jenë arbitër në ndeshjen elektorale midis tyre dy partive, etj. etj. Pra nuk duhet parë thjesht si president, është një nga elementet e një nevoje që ka Shqipëria për një vullnet politik tjetër. Pra jo për vullnetin për të asgjësuar njëri tjetrin, por për vullnetin për të ndërtuar institucionet të cilat do të marrin pushtetet që duan t'i marrin këta. Që ngjan një mrekulli, le të themi, në kushte të paktën edhe pse të arpushimit për politikën shqiptare. Të mbarset dhe të pjell, le të themi, kjo politik, institucionet e pavarura, dhe të respektojnë funditës. Vetë fakti që ju thoni ngjan një mrekulli, tregon që me vetdije pa vetdije ne e dim që na duket kjo si mrekulli, pra ne mendojmë që normaliteti, jo mrekullia, por realiteti është që do të vazhdojë ajo që ka qenë deri sot. Ndërkohë që ajo është shumë e domosdoshme, mendoj unë. Në këtë kontekst, unë nuk shikoj në një vullnet politik për të ndërtuar këtë proces, për të ardhur tek presidenti, të paktën nga partitë politike, por mos harrojmë që nga ana tjetër
kemi edhe lojtarët të tjerë në lojë, ku lojtarët kryesor janë ndërkombëtarët, të cilët ndikojnë, imponojnë, Bashkimi Evropian, ambasadori Amerikan, gjithmonë janë prezent dhe duan të ulin gjakrat, duan dialog, duan konsens, duan vullnet politik për ndërtues dhe jo shkatrus. Dhe duket që ata luajnë që dhe me presidenti është një test për këtë vullnet politik. Ekziston apo jo? Ndërkombëtarët testojnë ose përpiqen të mbajnë nën kontroll klimën gjatë procesit, por zoti Berisha është shprehur i qartë që nuk do të pranojë asnjë lloj imponimi lidhur me emrin. Dhe le të themi që emri dhe procesi në këtë rast janë të lidhur ngushësisht. Duam apo nuk duam ne? Padyshim, domethënë deri ku mund shkojnë ndërkombëtarët? Dhe sa i vërtet është Berisha kur thotë se nuk pret asnjë lloj sugjerimi nga ndërkombëtarët për emrin. Do ta vendosë vetë. Mendimi im është që Berisha ka një atu në dorë, që është kushtetuta, domethënë fakti që u ndrua kushtetuta dhe mund zgjidhet presidenti me 51%, 71 vota, me 71 vota, dhe fakti që në një farë mënyrë kundërshtari shpeshherë ka menduar që ta bllokojë nëpërmjet këtyre situatave, mund ta çojë në momentin ku të thotë ky do jetë presidenti, ne zgjodhëm, është gjithçka e ligjshme dhe vendosur. Por nga kjo tek vullneti politik për të ndryshuar, këtu ka një diferencë të madhe. Kush ka bërë ndryshimin? Çfarë thotë ndryshimi? Ndryshimi mund ta bëjë kjo. Për shembull, po marr rastin më afër nesh që është Italia, e cila ka të njëjtin president si mënyrë të zgjedhjes presidenti siç e kemi ne, pra bëhen tre raundet për njeriu konsensual, po themi, që zgjidhet me 3/5 dhe pastaj kur nuk gjendet, zgjidhet me shumicë të thjeshtë. Vullneti politik ishte ky që ja dha Napolitanos, megjithëse ishte Berlusconi, ja dha Napolitanon që ishte figurë një i partisë opozitës, i PD-s në Itali. Pra, ky është vullnet politik. Kur ti ke besim që po punon mirë, kur ti ke besim që nuk ke nevojë të kontrollosh gjykatën, s'ke nevojë të kontrollosh prokurorinë, s'ke nevojë të kontrollosh institucionet e tjera, atëherë aq më mirë ke nevojë dhe të kontrollohesh meqë, atëherë bujru merre presidentin për unitet, për gjitha, propozohet ti, sigurisht do propozohet një figurë që kur të vijë atje do të jetë, nuk do jetë më partijak, por ky është vullneti dhe vullnet në kuptimin e një procesi të tërë të reformimit të drejtësisë, të pavarësisë së gjyqësorit e tjera. Unë nuk e shikoj këtë vullnet, unë shikoj që dominon prirja për të eliminuar, për të kontrolluar gjithçka. Nga dy palët, do të thoja. Jo, të doja të pyesja, sepse dhe opozita kur shprehet për një figurë konsensuale dhe të pranueshme, sa të bindur jemi ne, që ka po të njëjtin qëllim të mirë për të zgjedhur njeriu që do të jetë në krye të institucionit pavarur, për të garantuar kontrollin e kështu me radhë. Pra nëse opozita e përdor këtë si alibi, që duam një njerëz që nuk lejon përqendrimin e pushtetit, sa e ka këtë për qëllimin e mirë që pikërisht këto të jetë garant e institucionit pavarur. Dhe nuk e bën thjesht për të treguar muskujt dhe për të imponuar në një proces që mendimi im është që opozita kryesisht e bën për këtë. Domethënë që o të bllokoj ose të denoncoj pastaj akulimin e pushtetit, të gjithë pushteteve në duart e Berishës. Diskutohet. Mund ta ketë gur elektoral në Kjo është mund ta ketë gur elektoral, po mund ta ketë edhe problem për mendimin tim, në kuptimin se po u kontrolluan gjithë institucionet, nuk është kollaj të bësh zgjedhje të lira dhe të ndershme, apo jo. Kështu që unë mendoj që normalisht opozita duhet luftoj për një figurë sa më kredibël, sa më të pranueshme nga të gjithë. Ju vetë keni një perceptim tuaj për atë që do të jetë kreu i ardhshëm i shtetit? Një profil, nuk po them një emër, po një profil. Mendimi im është ky që përderisa këtë do ta vendos majoranca kryesisht, majoranca do tentoj në një figurë jo ashtu siç duke dashur të arrijë një lloj kompromisi që i duhet, mendoj unë, në një figurë që në një farë mënyre nuk bën ferk si luftëtar i majorancës. Domethënë flitet për shembull shumë për Josefina Topallin. Mendoj që nuk
do të shkojnë deri që të zgjedhin Josefina Topallin, mund të zgjedhin një figurë më të moderuar dhe më në hije që po gjithësisht që do ta kenë të besueshëm në një farë mënyrë të tyre. Shumë menduar edhe për zotin Topi, dhe në fund të ditës nuk doli si që kështu. Pra një në kushtet e një parashikimi tendencios, qëllimshëm, le të themi, sepse dim sjelljen e majorancës, po zoti Topi nuk doli që ishte i tillë. Zoti Topi nuk doli që ishte i tillë, unë nuk mendoj që një president duhet të jetë lojtari i majorancës kur zgjidhet president, aq më mirë që nuk doli, mendoj unë në një farë mënyrë. Sigurisht, por nëse do nisesh me paranojën që çdo njeri që vë unë atje, po se pata 100% sigurt unë nuk e vë, atëherë do arrish në sepse po edhe kundërta është paranojën, nëse është me Partia Demokratike, domosdoshmërisht do të jetë me Partinë Demokratike, domosdoshmërisht do të mbështesë majorancën qeverisë. Pra, në të dy rastet është një lloj paranoje e dy palëve që kanë qenë gjithmonë përplasje dhe në konfliktash për me njëra tjetrën. Padyshim, edhe opozita në një farë mënyrë menjëherë cilido që të vihet, po që se i jetë propozim thjesht i majorancës, sigurisht do ndërtoj paranojen, edhe po të jetë në një figurë që një lloj pamërsie, do të thonë menjëherë që diku e kanë blerë, që është futur dhe mund të akuzoj se kjo është përvoja që ne kemi. Në këtë rast është më mirë që t'ja lësh opozitës, por t'ja lësh që ajo të zgjedhë midis njerëzve që në një farë mënyrë dhe ata që nuk janë njerëz të opozitës, në kuptimin militant të opozitës. Kjo do favorizonte një profil më pak politik atëherë dhe më shumë mundet, kjo mund ta bënte figurën më të pranueshme nga dy palët dhe njëkohësisht të ulte çik tensionin sepse për ndryshe nuk e di se si do shkoj gjithmonë. Dhe për ta mbyllur argumentin e procesit për presidentin, një figurë si Nano që her pas here shihet si njeriu që ndoshta mund të garantonte pritshmëri relative midis të dy palëve. Një garanci për Partinë Socialiste, një garanci dhe për Partinë Demokratike. Tani, Nano në disa aspekte lëvdohet, dëgjova dhe një deklaratë të dulës që thotë na ka mësuar dorëheqjen, na ka mësuar na ka mësuar dorëheqjen, tha na ka mësuar edhe kritikën brenda partisë. Është vërtet, po Nano është edhe njeriu i cili u bë simboli i sistemit korrupsionit në Shqipëri dhe mendoj që i përdorimit pushtetit për interesa personale. Dhe njeriu që domethënë në një farë mënyrë u bë guri i fitores së Sali Berishës në 2005-ën. Në kuptimin se Nano ishte njeriu që u sulmua nga të katër anët për sistemin e korrupsionit. Në këtë kuptim, Nano është një figurë me ambiguitet. Domethënë i mbetet ajo ana më e hap, më tolerante, po Nano na ka mësuar edhe papërgjegjshmërinë në pushtet edhe abuzimin me pushtetin na ka mësuar shumë rënd. Dhe mendimi im është që një figurë, arritja një konsensus me Nanon ka dy elemente. E para do të përjetohet si një konsolidim i gjithë interesave, se ka shumë që flasin që pavarësisht nga gjithë i konfliktit madh, këta dy palët janë të dy palët që ndajnë tortën, dhe që nuk ka në interes të madh që pse të kenë dy, sepse ajo pjesa oligarkisë që, si thush, kontrollon politikën, ajo s'ka në interes as për një konfliktualitet. Kështu që Nano mund të konsiderohet si njeriu që konsolidon këtë klasë politike tepër të delegitimuar në një farë mënyre, dhe kjo i rëndon gjithë klasës politike, për mendimin tim, dhe kjo favorizon ndoshta partitë e reja që mund të lindin për të sulmuar, që kanë sulmuar pak a shumë klasën politike në tërësi. Deri më tani, po. E dyta, Nano është një figurë që vërtet mund ngjallë dhe mosbesim nga dy palët. Domethënë Nano nuk e di se sa e beson duke pasur mungesën e moralit si politikan, është shumë vulnerabël për sa i përket besueshmërisë në gjërat që mund të marrë, se ndoshta i merr ose nuk i merr disa vendime sepse bën lojën e dikujt
dikujt tjetër i cili e ka paguar apo e ka, domethënë shumë shpejt mund të akuzohet nga këto gjëra dhe ndoshta më shumë nga vetë Partia Socialiste se sa nga Partia Demokratike, por domethënë është një figurë që mund gjallë besim, mund gjallë dhe mos besim të dy anshëm, si një lojtar që mund luaj për vete, për interesat e veta, që mund tradhtoj të dy palët në moment caktuar. Pra është një figurë që ka shumë kompleksitet. Dhe në këtë kuadër gjeni ndonjë mënyrë se si mund të imponohet në fund të ditës opozita, e cila gjithsesi numra nuk ka për zgjedhjen e presidentit, pavarësisht aludimeve për vota që mund të marrë edhe brenda kampit demokratik. Nëse këto janë spekulime që dalin nga radhët e opozitës, si mund të imponohet në fund ditës në këtë proces? Opozita? Opozita mund të imponohet me luftën politike, nuk mendoj që ka me mjetet demokratike, do të imponohet me deklaratat, me qëndrimet, me zgjedhjet që mund të bëjë, me propozimet që mund të bëjë, edhe nuk besoj se ka në një formë tjetër për të imponuar. Mund të shpërsohet më tepër situata me zgjedhjen e presidentit, ose shikoni mundësinë e një krize të re gjatë procesit të zgjedhjes presidentit. Ne kemi shmangur krizën që do të vinte në rast se nuk arrihej shumica e cilësuar, siç e dim edhe nga kushtetuta e kaluar, por problemi i madh që ka opozita për mendimin tim është që ajo nuk e ka kredibilitetin e moral në popull, sepse atëherë mund të fuste në krizë nëse maggioranca do të zgjidhin president në mënyrë arrogante. Ajo ka luajtur pikërisht sepse ka munguar kredibiliteti në popull, në kuptimin sepse është akuzuar për korrupsion të gjatë, edhe tani nëse keni parasysh kur u bëri një propozim për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, propozoi avokatin e të pandeurve të Gërdecit, nuk propozoi avokatët e njerëzve të dëmtuar nga viktimët të Gërdecit. Domethënë ka perceptim për të është që ajo bën pazare për interesa caktuara. Duke pasur këtë perceptim, ajo ka luajtur me ndërkombëtarët. Pra kriza që problemi i madh që mundet më i madh që mund të lind maggiorancës në këtë rast nga opozita është më shumë kriza që e vë në raport me ndërkombëtarët, zgjedhja një presidenti në mënyrë arrogante në një anë, vërteton edhe një herë në sytë atyre që janë arbitër, pastaj është dhe opinioni publik sigurisht, po se këtu kemi të bëjmë me rreziqe për demokracinë dhe besoj se në kjo është një krizë politike si tjerat. Dashmë nuk përbën më çudi, por që gjithsesi përpara statusit dhe një vit përpara zgjedhjeve është si një letër lakmusi për mënyrën se si do të shkojmë drejt atij procesi. Meqense po flisim për opozitën dhe nuk dua ta largoj vëmendjen. Ne dëgjuam pak më parë edhe zotin Blushi, i cili është ofruar politikës së ditës, sidomos asaj të majt, me një tezë e cila mbron fort ideologjinë e pastër të majt. Partia Socialiste heq dorë nga teoritë e saj për te së majtës dhe së djathtës apo nga nevoja për të kënaqur gjithë duke mos kënaqur asnjë, por të bëhet një parti tipike e majt. Besoj keni lexuar tezat e tij. Si ju duken në kuadër edhe të këtij riorganizimi të Partisë Socialiste? Janë teza që për të cilat kam shkruar unë për një kohë gjatë përpara. Dhe kam polemizuar bile edhe me Ramën vetë në atë kohë. Mendoj që lindja formimi një profili të majtë të Partisë Socialiste është shumë i rëndësishëm në jetën tonë politike. Dhe kur kam parasysh profilin e majt, kam parasysh disa element që që kanë bëjnë qoftë me kulturën, në kuptimin e këndvështrimit të gjërave të botës. Së fundi kam shkruar një shkrim për çështjen e homoseksualizmit, edhe aty pritet nga një e majt, pritet që ajo të jetë më afër mbrojtjes dhe duhet të shprehet kundër diskriminimit, jo më që e kemi në kushtetutë ju takon të gjithëve, po aq më tepër të majtës kulturalisht. Por njëkohësisht mendoj që një majtë e cila është më afër pjesave më të brishta të shoqërisë për sa i përket gjendjes ekonomike, pra punëtorëve, të papunëve, ndoshta edhe mësuesve, intelektualëve, një pjesë që në një farë mënyre nuk përfaqëson biznesin e fuqishëm. Kjo s'ka qenë fare, si thosh, s'ka qenë fare ky profili i Partisë Socialiste, ka qenë përkundër, unë prandaj kam shkruar vazhdimisht në Shqipëri ka dy të djatha, sepse të dyja flasin për partneritet me biznesin,
më shumë, dhe edhe së fundit, që kam ndjekur nga politikat, nga dy partive, ai kompleksi ndaj biznesmenit që ka para është shumë i madh tek dy partitë. Jo vetëm sepse këta mbajnë gjithçka, mbajnë partinë, sponsorizojnë partinë, pra përsëri kur shkohet ju lutet biznesmenëve, ju thuhet për taksat, paguani më shumë taksa, kishte Rama një shumë. Në këtë kuptim Partia Socialiste ka nevojë, por krijimi i këtij profili, mendoj unë që është një çik i gjatë, rrugë gjatë, nëse do të bëj këtë ndryshim. Dhe nuk është mjaftueshëm për pragmatizmin që kërkon një fushatë 2013? Jo vetëm për pragmatizmin që kërkon një fushatë 2013, që shumë afër, por edhe mbi gjithë se çfarë do vësh prioritet, sepse këtu ka një konfuzion në Partinë Socialiste, domethënë në politikat e veta që thonë do shkojmë vetëm. Në qoftë se ti pretendon se problemi kryesor që na ka krijuar majoranca është autoritarizmi, kapja e gjithë institucioneve, apo jo? Dhe rritja e pushtetit Berishës putinizmi, do ta quaja unë, atëherë ti nuk mund të thuash që unë do shkoj vetëm. Ti duhet të ndërgjegjësosh të gjitha ato partitë e vogla, edhe ato partitë e vogla që e ndjejnë rrezikun e autoritarizmit, mundësisht duhet të tërheqësh me vete, të krijosh një aleancë më të gjerë, jo thjesht ideologjike, pra, por një aleancë për themelet e demokracisë që janë vënë rrezik. Nëse ti, domethënë se janë njerë themelet që janë gjëja e përbashkët, institucione demokratike, pastaj mbi themele ndërtohet katet majtas dhe katet djathtas, si më thënë. Në qoftë se ti mendon që janë vënë në rrezik themelet, institucionet, atëherë nuk mund të thuash do shkoj vetëm, po duhet të bësh thirrje të gjithëve që të vinë sa më shumë, të vinë afër teje në emër të themeleve. Në qoftë se do të vësh dhe këtu ka një problem. Ky që është problem i trashëguar të paktën gjatë kohës që Partia Socialiste drejtohet nga zoti Rama e vështirësisë për të ndarë pushtet me aleatët, të cilin në mënyrën ose në tjetër e ka penalizuar duke e lënë Partinë Socialiste në opozitë. Dhe ndoshta edhe një vetbesimi të madh të pa llogaritur. Ose problemin kryetëtarës që nuk bëj dot koalicion, nuk ndaj dot pushtet dhe i hy në këtë formë garës. Jo, problemi tjetër që ka megjithatë Partia Socialiste, dhe këtu është një problem shumë i madh. Pra, në një anë ne kemi rrezikun që duhen bashkuar sa më shumë në emër të demokracisë, të themeleve. Nga ana tjetër, problemi i madh është nëse ti do të vendosësh jo demokracinë si prioritet në fushatën tënde elektorale dhe rrezikim, si më thon, mbrojtjen nga rreziku, si e thosh, i autoritarizmit, po do vësh luftën kundër korrupsionit. Atëherë lind problemi tjetër, sepse bashkimi me çdo lloj elementi, po themi dhe me LSI-n, si thon disa, ndërkohë që ti e ke denoncuar LSI-n, Ilir Metën për kasetën, për korrupsionin, qoftë se ti ke bashkuar me forca që kanë lëvizur sa ndej këtej vetëm për interesa, sepse me 2 vota, me 2 deputet, pastaj mund të kapin një ministër, dhe duke kapin një ministër, kapin ca para, kupton? Kjo e bën që të largohet dhe të tentojë ndoshta një profil të pastër moralisht. Këtu duhet vënë në peshë 2 gjërat, cila është lufta më e mirë. Unë mendoj që do të kishte qenë më efikase është të vësh në plan të parë rrezikun e demokracisë për të bashkuar, pastaj që del pak në kundërshtim, pastaj me luftën ndaj korrupsionit, por Partia Socialiste nuk e ka shumë vështirë këtu, e ka shumë vështirë në 20 vite që të dalë me luftën kundër korrupsionit si prioritet, duke ja veshur vetëm majorancës dhe të bashkojë sa më shumë. Prandaj them që është një gjë që vlen të, nuk po them po jap zgjidhjen, unë do të kisha preferuar, po të kisha qenë opcion, një kombinim të dyjave, pra një thirrje për sa më shumë në emër të demokracisë dhe një thirrje popullit kundër korrupsionit në emër të një partie që tenton të reformohet, të largohet nga interesat e korruptive, nga oligarkia dhe po shkon drejt stresave më të brishta të shoqërisë. Është një gjë që kërkon operacione të rëndësishme që nuk dia është në gjendje Partia Socialiste. Dhe ndërkohë që llogarisim vetëm një vit ka mbetur nga zgjedhjet e përgjithshme. Çka do thotë që dhe mesazhi nëse do të jepet duhet perceptohet shpejt, duhet të jetë shkrifët. Ndoshta për këtë arsye Partia Socialiste, po dhe ajo demokratike, sepse menjëherë u vu në qendër ciklonit politikës, për zgjedhje një shtres
të vuajtur, një shtresë e cila ka qenë zhgënjur nga klasa politike në këto 20 vite, siç janë ishtë përndjekurit. Edhe për pronarët do flas pak më vonë. Si e keni marrë këtë mesazh, si e keni perceptuar këtë dyndje të menjëhershme pikërisht e kjo shtresë? Po, mendimi im është ky që këtu kjo shtresë nuk është se shikohet, kam bërë një shkrim lidhur me këtë, ishte përndjekurit si mall elektoral. Në përvoja politike ka treguar kohët e fundit që ti nëse arrin merr 2, 3, 4 deputet, meqense janë shumë afër njëri tjetrit, pra nëse ti arrin të kapësh disa vota më shumë, atëherë mundet fare mirë që ti të fitosh, pra, fitosh. Edhe unë mendoj që për fat të keq në këtë rast, të përndjekur politikësh janë parë në këtë prizëm. Pra, duke parë me një anë që Partia Demokratike e zhgënjeu këtë klasë, këtë shtresë, si thua, të vuajtur me një premtim për dëmshpërblim që nuk e dha asnjëherë, vetëm në fushat elektorale, diçka në mënyrë e përdorin në mënyrë elektorale, atëre mendohet që edhe ndoshta edhe në kuadrin e partive që po lindin, partia e topit që thuhet që është partia ishtë pronarëve, ishtë përndjekurve, ideja që ka qarkulluar, që mund të marrë disa, qoftë edhe 2-3 deputet, po themi, nëpërmjet votave të kësaj shtrese, atëherë bëhet një tentativë nga Partia Socialiste që të marrë çfarë të mundi, duke menduar që kontingentin e vet e ka, dhe duke përdorur dhe ajo sigurisht në luftën politike faktin që mazhoranca, si të thuash, nuk i ka mbajtur premtime ndaj kësaj shtrese dhe ka një pakënaqësi të kësaj shtrese në rritje. Kështu e shikoj, në thelb është sindromi dhe i LSI-s, po themi, që i krijimit të një çarje tek e djatha, për të mundur LSI-ja tek e djatha, e cila duke marrë disa vota, disa deputet me i fjalë, i shërben të majtës. Sigurisht ka dhe paradokset e veta kjo, siç pati paradoks që LSI-ja mori votat e pjesës ndoshta më, një pjesë socialiste gati edhe më afër, si të thuash, enverizmit, që ose mund të quaj, dhe pastaj bëri koalicion me PD-n, pra mori votat e të majtës dhe i shërbeu, sigurisht i shërbeu interesave të veta, elektoratit vetë, të gjitha, në kuptimin e klientelizmit, por i shërbeu partisë djathtë, si thuash, në një farë kuptimi, një partije antikomuniste, si më thënë. Mund të luhet me të lloj sensibiliteti tek ishtë përndjekur. Tani merren votat e antikomunistëve, edhe jepen socialistëve në dëm në thelb nga një partije e cila nuk ka pas ndonjë ndjeshmëri ndaj ishtë përndjekurve në paradoks. Do të është një rrugë vicioz që këto janë pazaret e politikës shqiptare, mos harrojmë edhe. Zoti Lubonja, ju jeni me ju e bëjmë thjesht të pyetje. Sa mund të luash me sensibilitetin, ndjeshmërinë e këtyre njerëzve dhe sa mund të mëtosh ti kesh elektorat të nesërm? I referojmë këtu moralit qoftë dy forcave kryesore politike në vend. Nuk mund të flas për partitë që po krijohen dhe që në fund ditës ju takon atyre të masin fuqinë e tyre në zgjedhjet 2013-s. Po kaq naive është kjo shtresë, mund të ju mendoni për shtresën vetë? Sigurisht. Dhe pse ky perceptimi i forcave kryesore politike që ende në 2012-ën? Jo, unë mendoj këtë që padyshim që kjo shtresë duke hequr një pakicë në një farë mënyre që Arina e ka përzyer të kaluarën e vuajtjeve, një pjesë e madhe pjesërisht për shkak se nuk ka pasur mundësinë për të dalë, si thuash, ishin të vonuar për të dalë. Për shembull, po t'ju pyes juve se kush nifni në një oligark, nga ata që quhen oligark, ishtë burgosur, ju s'do më thoni dot emra, më thoni në një, ndërkohë që gjithë ata që mund të quhen sot njerëzit e pasur oligark, janë të gjithë ish sekretari një partije, ku di unë, janë gjithë këto element. Pra, në një farë kuptimi, kjo shtresë, pra, një pjesë e ndjen veten të diskriminuar nga gjithë klasa politike, një pjesë e ndjen veten më afër Partisë Demokratike, sigurisht sepse ka bërë disa gjëra që
të pak në qoftë dhe retorika, qoftë edhe që përdorë. Dhe arsye për cilën lindi, Edhe ka përkrahur. Tani, mendimi im është ky që kjo stres duhet trajtuar nga gjithë si një stres që ka, nuk duhet trajtuar si mall elektoral, pra, po duhet trajtuar si një gjë që i përket gjithë shoqërisë, si një plagë e shoqërisë që duhet mundësisht të mbyllet sa më parë. Ndërsa përsa i përket vetë stresës, është vështirë të them se a janë të manipuluar apo jo, por mos harrojmë që me vitet janë rënduar, si të thuash, janë rënduar, edhe shpresat kanë humbur, edhe njerëzit janë rënduar me moshën, edhe në një farë mënyre ka gjithnjë më shumë njerëz ku ai që quhet dëmshpërblim, që ndoshta mund të thuhet pse për lek vetëm kanë këta, po dëmshpërblimi duke mos qenë shumica dhe të aftë për të integruar në këtë kapitalizëm të egër që do të ishte një mënyrë për këta janë gjithnjë janë të prirur sigurisht që atje ku mund të marrin një garanci më të madhe se do më shpërblehen. Nga ana tjetër duhet të ndukje edhe këtë që bëhet një luftë e madhe për ta mbajtur të paktën në retorik, jo në realitet, për ta mbajtur kujtesën tek ajo, për ta manipuluar, domethënë ishtë për ndjekurit sikur nuk duhet kur të bëhen me Partinë Socialiste, po janë me Partinë Demokratike, sepse bëhet një luftë e madhe, sikur Shqipëria ka mbetur në antikomunist, edhe në komunist. Ndërkohë që situata nuk është kështu, edhe ju jeni dakord me këtë teori? Teza e komunistit dhe antikomunistit, si teza elektorale në 2013-ën? Unë mendoj që edhe në fushatet e tjera elektorale nuk kanë funksionuar me tezat komunist, antikomunist, po ka qenë fjala për të marrë 1% nëpërmjet kësaj. 1%, përqindjen e atyre ishtë për ndjekurve që çfarëdo që të ndodhi nuk ja hedhin votën sepse identifikojnë dhe këtu punohet keq për mendimin tim, sepse Enver Hoxha punonte me familje kriminale që nuk duhet. Një nga gjërat që është për të kritikuar në Partinë Demokratike është që vazhdon akoma me familje kriminale. Njeriu është individ, ai përgjigjet për krimet e veta ose për të mirët e veta që bën dhe jo familja, në dy rastet. Dhe në këtë kuptim, ai dënonte me familje njerëzit, familje mirë, familje keqe. Vazhdohet me këtë filozofi. Por një pjesë, meqense kjo është mendësia shqiptare, mendësi klanore, pra një pjesë mendohet se nuk votojnë kurrë sepse çfarëdo që ndodhe, po janë me atë familjen, me familjen e atyre që na kanë persekutuar. Në këtë kuptim, unë mendoj me gjithatë kjo është për të marrë 1% të vogël. Kryesisht fushata elektorale që është bërë, siç i kujtojmë, e fundit ka qenë ajo që kur fitoi Berisha në 2005-ën, ka qenë Berisha që bëri 97-ën, apo jo, ishte 97-a që s'kishte lidhje me korrupsionin e Fatos Nanos. Me 97-ën punoj edhe në 2001-shin Partia Socialiste, pra s'punoj me... Edhe në 2005-ën. Edhe Berisha punoj me antikorrupsionin, po në 2005-ën fitoj sepse korrupsioni u thellua njërën tjetrën. Kjo është, në 2007-ën, kur humbi Berisha, është punuar me, nuk përsëris ka qenë problemi komunist-antikomunist, ka qenë autoritarizm, rreziku domethënë i autoritarizmit me më shumë liri që premtonin socialistët. Këto kanë qenë kali betejës kuajt kryesorë të betejës. Këta janë kuajanësor pastaj që ndikojnë tek një pjesë shoqërisë që luajnë përqind. Zoti Lubonja, bie teza komunizëm, antikomunizëm për këtë shpjegim që u bët. Megjithatë po flitet shumë. Nuk them se bie, është po nuk mund të jetë prevaluese. Nuk jetë predominant. Në një mënyrë ose në një tjetër, por flitet për të majtën për djatën. Pak më parë ju përmendët që dy partitë kryesore shikonin si të djatëta. Dhe ka një tezë që po hidhet nga kreu i Aleancës Kuqezi, zoti Krishnik Spaju, që po përpiqet të spikas në këto kushte, duke shprehur se madje këto janë dy parti të majta. Dhe unë do dalë dhe të jemi djathtë i vërtet, duke mutuar shtresat tradicionale tipike të së djathtës. Si shikoni, po lind vërtet diçka e rëndësishme në skenën politike shqiptare në këtë kuadër? Tani në mënyrën se si kategorizova unë, nëse do të vazhdoj të kategorizoj të tre partitë, prapë do fusin edhe Krishnik Spajun, atëherë nëse dy partitë demokratike dhe socialiste do t'i quaj qendra e djathtë, dhe kur kam parasysh qendra e djathtë, kam parasysh domethënë parti që më shumë i mshojnë interesave të
pasurisë që janë më shumë për liberizmin, për tregun tjerë. Tani kështu kanë qenë të paktën për lidhur me biznesin, me taksat të ulta, edhe me një vizion nacionalist, deri diku të dyja, nuk ka dalë Partia Socialiste me një vizion tjetër, edhe kulturalisht paka shumë aty, lidhur me vizionin e të ardhmes e botës, si të thuash, Partia e Spahiut është një parti që shkon më afër ekstremit të djathtë. Për shkak nacionalizmit? Për shkak të nacionalizmit më të spikatur, domethënë që ka, domethënë anti-greqizmi, anti-serbizmi, bashkimi trojeve, gjitha këto, që në një farë mënyre përsa i përket vizionit janë më të djathta, dhe njëkohësisht ajo nuk është një parti, sepse ka një dallim bile në këtë aspekt edhe me vetëvendosjen në Kosovë, e cila është nacional më afër asaj që mund të quhet nacional komunizmit, sepse ajo ka kritika ndaj të nga e majta ndaj kapitalizmit të egër, nga globalizimit që po e shkatron Shqipërinë, ndaj klasës politike, e cila duke qenë e korruptuar, po shet interesat në këtë kuadër koalizimit, ndaj privatizimeve, për mbrojtjen e ndërsa Spahiu është ekstrem nacionalist, domethënë nëse do përdor kategoritë e vjetra është më afër fashizmit. Një farë kuptimi, sepse... E shikoni apelues për situatën aktuale të elektoratit? E shikoni apelues për situatën aktuale të elektoratit? Tezën të Spahiu... Tani, problemi është ky, mendimi im është ky, që Shqipëria ka akumuluar gjithë këto problemet për cilat edhe fola. Domethënë, klasë politike e delegitimuar në shumë aspekte, korrupsioni i madh, globalizimi dhe kapitalizmi i egër që ka lënë të shtresat e varfra në gjendje të keqe, dhe të cilat kërkojnë ndryshim. Dhe dy partitë kryesore me mënyrën se si ecin janë shumë të ngadalshme, edhe nëse ka një përmirësim, nuk e premtojnë ndryshimin. Tani, zgjidhja që jepet është zgjidhja është një zgjidhje që mendoj se është një zgjidhje e vjetër për kohën që jetojmë. Pra, zgjidhja është që ne jemi më të mirë, ne duan vërtet atë dheun, këta nuk e duan atë dheun, këta e kanë shitur atë dheun, dhe ne i mbrojmë interesat e atë dheun, dhe në emër të nacionalizmit, pra të mbrojtjes, duhet mendohet që mund të motivohet një elektorat për të bërë një ndryshim. Mendimi im është që në kontekstin ku jetojmë, unë kam thënë shpesh, kjo është të mbulosh gjithë problematikën me i flamur, problematikën e madhe që ka vendi. Unë jam për atë që duhet ndërtuar shoqëria, duhet ndërtuar çdo qelis, duhet filloj, dhe jo është një premtim tepër populist, pra ky që ne do të luftojmë korrupsionin, sepse ne duam atë dheun, dhe gjithë njerëzit që duan atë dheun dhe s'duan ta shohin atë dheun kështu, duhet bashkohen me ne. Nuk mjafton kjo. Jo vetëm që nuk mjafton, është arkaike. Nuk i përgjigjet po. Dhe këtu me faktorin ndërkombëtar jemi në të njëjtën linjë. Ama në situata krizash ka ndodhur për shembull. Edhe fashizmi kur ka lindur nga një krizë. Është e njëjta frikë që është për Greqinë fqinjë, që në kushtet aktuale mund të fitojnë teza ekstreme. Mund të fitojnë tezat ekstreme, ama kur e shikoj pastaj në kontekstin e rreziqeve të demokracisë, e konsolidimit të kësaj klase politike, atëherë them, duke ndjerë dhe që nuk mund të jetë në një rrezik kaq i madh, them, le të hyjë dhe ky aktor në lojë. Duke hyrë dhe ky aktor në lojë, demokracia si, domethënë, zbutet bipolarizmi, krijohet një faktor tjetër, i cili do të kërkojë edhe më shumë pastaj nesër institucionet e pavarura. Pra, e shikoj me dy aspekte këtë. Qoftë Krishnik Spahiu apo qoftë çdo prurje tjetër mund të pasurojnë çik dhe mundet t'ju heqi vetë sigurinë dhe arrogancën kësaj klase që është në pushtet prej kaq kohësh, që mendon se s'ka asnjë rrugë tjetër o këtu.
midisnesh, edhe mendoj zgjidhja më keq më e vogël, por që unë mendoj që e keqja më e vogël bëhet më e madhja kur vjen pushtet, siç është provuar, dhe ndërkaq Bëjlë mendoj që ka dhe një prirje eliminimi, domethënë e krimit të putinizmit, që kam thënë edhe herë tjetër këtu, ku mbas një betejë finale midis dy liderëve kryesor, me dy partitë, dhe ky është një problem tjetër, që partitë konceptohen si lider dhe jo si institucionet personalizuara, kemi analizuar këtë. Humbja e njërit mund ta nxjerrë jashtë loje dhe të ngelemi pastaj domethënë në një situatë ku një parti që kontrollon gjithë mediat, që kontrollon gjithë bizneset, kontrollon edhe administratën edhe institucionet, bëhet edhe fort për të t'i marrë votat nesër në një popull tepër të nënshtruar dhe pa aftë për të organizuar dhe për të rezistuar. Kështu që nga ky aspekt e shikoj edhe si pozitive lindjen e një lëvizje. Dhe unë do ta mbyllja, në fakt ka qenë një frazë që ju e keni përdorur kur keni bërë artikullin për të përsekutuarit, ku keni shprehur se problemi dhe zgjidhja e tij shkon përtej fatit tyre. Në fakt duket sikur edhe me 2013 zgjidhja që do të vi shkon përtej fatit të shqiptarëve. Pikërisht për arsye dhe argumentet që ju sollët në këtë studio, të lojës politike që më shumë ngjan një pokeri. Zot Lubonja, unë ju falenderoj për prezencën, është gjithnjë kënaqësi ju kem në studio. Do të qëndroni më gjatë në Shqipëri kësaj radhe? Patjetër. Besoj do të kemi rast të ndryshimi sërish. Nderuar teleshikues, me publicistin e njohur Fatos Lubonja, për mbyllim hapësirën informative që kemi ndarë së bashku nga ora 19, ju uroj gjithëve shikim të këndshëm e një fundjavë sa më të mbar. Mirupafshim.